Qikur talibanët pushtuan kryeqytetin afgan më 14 gusht, më shumë se 82.000 njerëz janë evakuuar nga Afganistani në një nga operacionet më të mëdha të transportit ajror në historinë amerikane. Megjithëse ritmi është rritur ditët e fundit, është ende një situatë kaotike, ndërsa njerëzit kërkojnë të ikin. So, the 31st date was arbitrarily set without any forethought. Data e 31 gushtit u vendos në mënyrë arbitrare pa planifikim, por talibanët e kanë bërë edhe më të vështirë arritjen e saj. Do të ketë 10 ramira afgan që nuk do të arrijnë të largohen, thot zonja Darby. Are not going to be able to leave safely. Presidenti Biden caktoi afatin e 31 gushtit për të përfunduar evakuimin në udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, por presidenti gjithashtu ka kërkuar hartimin e planeve të emergjencës nëse do të duhet të evakuojnë njerëzit për tek kësaj date. But in my opinion, if they stay, they should have some kind of agreement. Nëse do të qëndrojnë, duhet të kishin arritur një lloj marrëveshje, përndryshe ka për të patur një luftë të hidhur në rajon, thot zoti Farzon. Sekretaria e shtypit e shtëpisë së bardhë, Jen Psaki, tha të mërkurën se administrata po punon për opsionet për njerëzit që ende dëshirojnë të largohen nga Afganistani pas 31 gushtit, kur ushtria amerikane pritet të tërhiqet nga Kabuli. Zonja Psaki tha se administrata e presidentit Biden mendon se shumë prej 1000 amerikanëve të mbetur brenda vendit janë me shtetësi të dyfisht afgane dhe amerikane. Pentagoni thot se do të vazhdojë të evakuojë njerëzit nga Afganistani derisa Shtetet e Bashkuara të largohen të martën. Por gjatë ditëve të fundit do të duhet të ketë prioritet nxjerrja e forcave amerikane dhe pajisjeve ushtarake nga vendi. Një vendim i presidentit Biden për të qëndruar më gjatë mund të rindezë luftimet mes talibanëve dhe forcave perëndimore që menaxhojnë transportin ajror. Ka njerëz që janë lënë pas. Jemi të dëshpëruar si afgan, si amerikan, si qenie njerëzore. Jam shumë i dhuruar për këtë situatë. Bota nuk ka parë diçka të tillë më parë. Kjo është më keq se Vietnami. Thot zoti Medavi. You know, this was worse than Vietnam. Pamjet satelitore të marra në kufirin Afganistan-Pakistan, para dhe pas marrjes së kontrollit nga talibanët, tregojnë aktivitetin e shtuar, ndërsa njerëzit kërkojnë me dëshpërim të largohen nga vendi. Që nga 24 gushti, shihet se rrugët pranë kufirit janë të mbushura me njerëz që kërkojnë të shkojnë drejt Pakistanit apo Iranit.